Në kalan e gurë të Gjirokastrës, mbrëmjen e së shtunës, ka qëllur si parin edicionin 11 i festivalit folklori komtar. Festivali i cili rikthehet pas 8 vitesh mungesë, duke regjistruar festën më të madhe të traditës dhe folkut mbar komtar. Eventi që bën bashkë ngjyrat e bukura të folklorit shqiptar, do të mbahet për 8 net në kalan e Gjirokastrës, në një skenë të hapur për të gjithë dhe do të shijohet falas. Me një organizim të nivelit bashkëkohor, në natën e parë të eventit, performua në skenën e kalas Argjiros, ansamblet dhe grupet popullore të qarqeve Kukës dhe Berat, si dhe ansambli shqiptar i këngëve dhe vallave popullore të Maqedonisë së Veriut. Të pranishëm ishin edhe kryeministri Rama me familjen e tij dhe ministrja e kulturës Ilva Margariti. Artistët popullorë sillin vlerat më të larta të këngëve, vallave popullore, ritave, etnografisë të zonave që përfaqësojnë. Skena artistike e festivalit në natën e parë u zhvendos në sheshin Qeqis Topulli, ku Elif Sanchez and Band dhe Drena Bazi Band performuan përpara turistëve të huaj dhe banorëve të shumtë që ndoqën me mjaft interes natën e parë. Përveç 12 qarqeve të vendit, janë prezente edhe dy grupe nga Kosova, një grup nga shqiptarët e Maqedonisë së Veriut që është ansambli shtetëror, një grup nga Mali i Zi, ka shqiptarët e diasporës nga Zvicra, Mbretëria e Bashkuar, Greqia, nga Arbëreshët e Italisë. Festivali shfaq muzikë tradicionale shqiptare, veshje dhe valle nga Shqipëria, diaspora dhe tokat e banuara shqiptare në të gjithë Ballkanin dhe Italinë Jugore. Festivali folklorik kombëtar, i cili nisi më 24 qershor, do të vijojë deri më 1 korrik, ku mund të shihni performancat e më shumë se 1200 artistëve. Ky festival ka për qëllim ruajtjen, mbrojtjen dhe promovimin e vlerave më të mira të trashëgimisë sonë kulturore jo materiale, të vlerave etnomuzikore, etnokoreografike, etnografike, të krijuara prej shekush nga populli shqiptar.